Të pak naqër me paga dhe gjendje në klinika dhe repartit e qendrës klinike universitare të Kosovës, punëtorët shëndetësor kanë bajtur grev një orëshe të mërkurën para qendrës emergjente. Ata kanë kërkuar mbajtjen e premtimit për rritjen e tyre të pagave nga ana e kryeministrit të Kosovës dhe rikthimin e pagesë kujdestarive për të gjithë punonësit shëndetësor të kësaj qendre klinike. Kryetari sindikatës shëndetësore të ÇKUK-s, Gjemal Selmani, gjatë grevës së punëtorëve të kësaj qendre, tha se kjo është vetëm një shenjë paralajmëruese për institucionet vendore. Emri i kësaj greve paralajmëruese një orëshe është rritja e kujdestarive, rritja e rrogave siç është premtuar nga kryeministri, që është proklamuar si vendim qeverie gjatë fushatës elektorale të zgjedhjeve lokale dhe paralajmërime të shumta cilat janë në sistemin menaxherial në të gjitha nivelet. Islam Krasniqi, anesteziolog, tha se ata po kërkojnë kthimin e dinitet të mantelbardhëve. Sot kemi kërku që të respektohet digniteti i personelit shëndetësor. Sot kemi kërku që ministri i shëndetësisë dhe kryeministri të marrin premtimin për rritjen e pagave. Sot kemi protestuar për kthimin në gjendjen e mbarshme të kujdestarive në punësi të ndryshme të qendrës klinike universitare. Sot kemi kërku që të përmirësohen kushtet me varna dhe material harxhues. Ndërsa ministri i shëndetësisë Ferid Agani, i cili ishte në hapësirat e ÇKUK-s për përurimin e qendrës së re të transfuzion të gjakut, tha se të gjitha shqetësimet e punonësve shëndetësor do të trajtohen nga ministria e tij. Një ngjarje normale, që do zbatuar në pajtim me ligjet në fuqi, si shprehje demokratike e një partnerësie me çështje të caktuara. Ne do t'i marrim ato çështje në ministri, do t'i trajtojmë me seriozitetin më të madh. Ndryshe, protestuesit e qendrës klinike universitare të Kosovës kanë paralajmëruar radikalizim deri në përmbushjen e kërkesave të tyre, ndërsa edhe Federata Sindikale e Shëndetësisë së Kosovës e ka përkrahur grevën e sindikalistëve shëndetësor të ÇKUK-s. Federata e sindikatave të shëndetësisë kërkon nga kryeministri i vendit si dhe ministri i shëndetësisë që kërkesave të parashtruara t'i kushtohet seriozitet dhe konform kësaj përgjigje pozitive, sepse situata mund të eskalojë në çdo moment, gjë të cilën nuk e dëshirojmë, thuhet në njoftimin për media të Federatës Sindikale të Shëndetësisë.